Është koha për bisedën e radhës të cilën do e realizojmë këtu në Bombon. Do të flasim për rregullimin e hapësirës rreth Lepencit bashkë me Remzi Reka dhe Valon Raka nga organizata Gjepi. Kënaqësit ju kemi sot këtu zotrin dhe të diskutojmë më shumë rreth kësaj hapësire që urojmë të rregullohet sa më shpejt jetë e mundur. Unë po filloj pak me informu publikun rreth organizatës. Kjo organizatë u formu vitin 2016, ne kërë e formuëm këtë organizatë, me por drejtë ne kemi pasë që qëndrojmë shumë keqë në ambjent, veç atëherë kemi pasë sa keqë për të qëndrojmë. Edhe kemi pasë sa përfshin e mjedisi edhe sa punë do të kemi në atë. E kështu që ne filluëm me edhe me ndihmën e Zvicës, që në mështetim e një projekt fillimtar, mu i me thonë, që në edhe hapat e parë që fillum me një projekt edhe në furnizoj me gjitha mjetet e punës që ka kishim nevoj, të një fillum edhe me projekte tjera, fillum bashkëpunim me shëqata edhe sidomos me rinin, vendisimin me qytetarve, kemi majtë orë mjedisore në përshkolla, kemi po programe të ndryshme, kemi po pas projektin për hartimin e planit hapsinor të shkollave, zbashku me nëzonsa dhe me stafin. Jemi marrë me problemet e ujrave, pyjeve, pëthuiste me gjitha. Saj përket që përmend ma herët organet komunale, po përgjësi dhe këto qëndrore, ka probleme aty, këto reflekton gjendje mjedisit, reflekton edhe të institucionet, se edhe aty mungon vedia, mungon vedisimi, se suku të tishin ato matë vedishum, nuk do të këshim këtë gjendje. Ne kemi pas shumë projekte të ndryshme, regullimin e hapsirave të ndryshme, kemi mjell drojnë të ndryshme, me mira drojnë që kemi mjell komunë ka qanikët bile vitin e kalun, kemi po diska ma ekstra, kemi mjell qërshia, kemi mjell njëri 120 qërshia afer bejnit aty, që të këtë kalon. Këtë vetë kemi dy projekte, kemi bërë një parkun e Kaçanikut të pishat, edhe në këtë vetë kemi, si me thonë, temën kryesore kemi marë ujat, që kemi probleme shumë me lumin në redhime. Ato e kemi një projekt që do të fletë valoni ma vonë. Mirë, por ne në këta shti me komunën, në fillim kemi pasë shumë atë e për probleme, për të ashti probleme. Nësë kemi pas ashtë shumë probleme, për nuk në kanë marrë me seriositet ashtë. Se nuk ju kanë marrë me atë seriositet? Pas, nuk për dijon, të ashti mirë për kove të funit kemi një bashkëpunim, po edhe kemi, jemi futë në, si me thonë, në temat caktume ku ne faktikisht do të angazhohme që mos t'i lejojmë, për shemëll, si shësi civile, do t'i kundështojmë gjithë një aty ku, se jemi bashkëpunim të ashtetë me organizatat tjera, me Birnin, me KDI-në, me gjitha këto që ne do të mundohme që ta majmë atë vijën e shësi civile, ashtu si në takon, dhe ne nuk organizatat ka shëqatën, ka që një, për shemëll, që janë dikun rrështada e të mirë, po t'jesh aktive dhe t'jesh kritik, nësë të thotë se jemi kritik e nuk bashkëpunojmë, ne e kundështojmë organet, po gjithë një japim alternativa tjera se si do t'i kishim bane. Kemi edhe kërkesa, kemi për momentin kemi një bashkëpunim jashtë zakonisht mija. Të martën, këtë të martë që po vijë nësë nuk aboj, ju do të organizoni edhe një debat publik. Besoj se tema do të cilët e njëta që ka të boj, si që thea dhe zotri Reka, me ujrat, pas tërtin e tyre.
Po, në mënyrë më specifike, kjo është një projekt i financuar për SDC Zvicrone, pjesërisht qeverisë Kosovës, Agjencisë Austriake të Mjedisit, si dhe Komunës Kaçanikut. Kjo është një bashkëpunim i gjithë këtyre entiteteve. Kjo pjesë është projekti ka disa komponente. Një ndër to është ndërtimi i një, si të themi, një farë lokacioni ku banorët do t'i kthejnë prapë shimit të lumit Lepenc, si ka qenë të kaluarën. Por se për një kohë të gjatë kemi pas atë lum përgjithësi pellgun e lumeve që janë në lugin e Lepenc të kemi pas shumë të ndotur. Ende që ndrojë të ndotur, mirë po kemi bërë disa hapa konkret dhe ky projekt faktikisht është një prej atyre hapave që kemi të bëjmë. Momentalisht, përveç kësaj, ne jemi duke punuar shumë në ngritjen e vendis, bashkë me komunën, tani jemi duke përpilu planin lokal veprimit në mjedis, ku ekspertët tonë të fushës, profesionistët tonë, vetëm se e kanë kryjë shumicën e punës dhe jemi ka fundi dikun, do ta digitalizojmë këtë pashtu. Ky projekt faktikisht është një projekt në vazhde në atyre projekteve të SCOT-it, një organizatë cilë është implementuese projekteve, dhe cilët faktikisht kemë bashkëpunim dhe një pjesë e këti projekti. Ky projekt në realitet është një projekt i cili është si tema i fokusi kryesor në Republikën e Kosovës se për këtë qështjes lumeve. Dhe në tani kemë pas probleme kryesor në ujrat pjesë, kanalizim, ka përparime, mirë po tani në atë fazën tjetër ku lumet gradualisht do të fillon të pastrojmë. I kemë bërë disa hapa dhe për cilën në të gjona. Jemi vazhdimisht ngritjet kapacitetet, bashkëpunim, jemi shumë mirë të tretëzuar me organizatet e tje qeveritare që veprojnë në nivel qendror, që dhe nga kam përkrar në shumë sfera, se aspekti material, aspekti juridik, aspekti moral edhe aspekti i rrjetëzimit, dhe bashkëpunim me njëri tjetërën dhe me pjese komplet ati ekosistemi që operon si shoqit civilin në Kosovë për qështë medisore, por edhe organizatet tjera që në ndimojnë në aspektet ndryshme. Valon, ka komuna ndonjë një plan specifik apo i keni propozu diçka për hapësirën rreth Lepencit? Komuna është e ka përpilue planin zhvillimor, i cili ende nuk ka kaluar krejt fazat, është fazën përfundimtare dhe është qyrtim nga niveli qendror. Komuna i ka disa plane, por ne si organizat e kemi bo detyron tonë si qytetar dhe si shoqi civile dhe kemi morë pjesë direkte në përpilimin e planin zhvillimor. Natërështë, ne kemi vendosë inputin tonë posrashtë në qështet mjedisore. Ky projekt është në vazhdën si një komponent e asoj strategjie komunale apo regionale dhe regullimi i kësoj hapsire faktikisht është në suazat të ati nocioni apo ati vizionit përgjithshëm të komunës tonë. A ka ende peshq në Lepenc, zotri Rika? Besoj që gjithë e bëjmë këtë pyetje shumë shpesh. Fatkeqësisht është shumë pak. Ka fillu pak më përmirësu lumi Lepenc për arsye se është nalë ndotja dhe falë reagimeve që kemi bërë vazhdimësi. Ka qenë një fabrika sirkapore që e ka ndotë me kemikalje ko pas kohë edhe kështu që e kemi pa peshqit në më gohër dhe pa. Sa i përket lumit në redime, aty nuk ka gjavesa. Ajo është komplet një lum i vdekun. Ne kemi pasë këtë qështje, kemi fillu herët me ngrit, po duke pasë kë problem është një problem jashtëzakonisht i madhë, i kushtu shumë për shemë për trajtimin e ujrave të zeza. Komuna jonë gjithë një ka shtu fajin Komunës Ferizaj, se komplet kanalizimit e Ferizaj dhejën që atë lume dhe kalojnë mes qytetit. Ne e kemi ngritit që është i disa herë. Komunë Kaçaniku dhe shtyjnë e fajnë atyne, mirë po edhe këto nuk janë pa fajnë shumë për arsye se edhe këto kanalizimit i dhejën atë. Ne patëm një takim me kryetarin e Ferizaj para dy mujve kështonë dhe e kemi ngrit këtë qështje dhe e kemi thonë se kjo është e papranushme, më të ashtë të bojnë atë shka dojnë, po kryesore në nuk mujmë të adërojmë më këtë. Edhe të ashtë të nga kemi pa që një projekti për impjantin ka kaluën që do të financohet për i bërshit. Mirë për në bazë një informatit që kemi, të ashtë të që kanë prek sankcionet apo masat që i thujnë, ko kanë prek për që të një masave dikun 6 impjantin Kosovë. Unë shpresoj që
projekti Bilespaku, projekti Ferizajit, nuk është prej për cilë sankcione. Kjo është një informat adi që ne kemi marrë dikon, unë përtham shpesoj se nuk dhe t'ja qashtu. Se për nërishë, me të vërtet, bërë shumë kesë, këto janë projektet kushtushme, edhe si do të fillon mu implementu aji projekt, aji investim. Këto zgjasin dikon 3-4 vite dherë sa të bëhet impianti. Era në Kaçanik nuk është e pa ndryshme, sidomos verës, kur është sasia vogël. Është e dhimbshme realisht ta shohësh në rodimën në një gjendje të tillë. Tregoj zotri Reka se keni bërë kërkesë ndaj komunës në mënyrë që të merr masa, por cila është përgjigjja e tyre? Ata po lën faj, unë po e kuptoj, por besoj edhe një arsye tim duhet ta kenë. Po shqoni, kjo është problem kompleks. Këto duhet kalojnë prej nivelit qendror, duhet gjenden si temi ata cëtë i financojnë projektin. Kosova faktikisht i ka bërë disa hapa konkret në lidhë me këtë. Ne edhim që në Pej, Prizren dhe në Gjakov vetën se në përfundu i pjontet. Edhim që po ashtu Prishtina, Gjilani i kanë gjetë fondet. Mitrovica një ashtu dhe tani se fundim do këtë ka qenë në Podujeva. Kurse përshka është i njëru prej nivellit qëndror qështja e Komunës Ferizajt nuk e kam bashkë qartë, mirë po ajo që neve na intereson si organizatë qeveritare pa hyrë fort në këto farë kalkulimet e entitetet politike dhe palve të intereset cëtë janë të involvun këtu. Neve na intereson që qeveritare që ujrat industriale dhe ujrat e kanalizimit, po ashtu ato atmosferike të zgjidhin dhe të trajtohen. Marmenja që kemi ekspertizë të mjaftushme, kapacitete vendore, për arsye se vetëm se i kemi këto impionte cëtë atë operojnë, që në atë pjesën ku financojnë shumë edhe kontribuojnë si qytet Ferizajt me fonde, tu e marë parasysh është një komunë shumë e zhvilluar, po potencialin në ndotit se ka shumë madhë, atëherë ne presim nga të gjithë partë të interesit që të faktikisht të angazhojnë. Ne si shoqi civile kemi bojnë formën e opinionit, kemi qenë pjesë e debatit, jemi ende, po ashtu kemi bashkurime të afërta me qytetarë dhe për cilëmi situatën. Kovet fundit i kemi morë dhe disa pajisen nga një organizatës qeveritare këtu në Prishtinë, dhe cëti përshëndes, egzon dhe urimin, dhe ne du të abojmë atë monitorimin e cilësis ugrit në disa hapa në disa nivele. Kjo pjesë ka fillu që të bëndë tërkosë zonë gradualisht, ne këtë problemin e urave kemi zonë në të hapat e parë, po e kemi një se temi një bashkëpunim të hatashëm me gjithë të palë interesi, duke morë pashtu edhe ndimën e ekspertve vendorë, cëtë kanë një përvoj të jashtëzakonshme këtë fushë dhe e kemi informatën. Të në vetëm duhet hapa konkret redzimi, formimi komisione dhe pastajt kemi rezultate konkrete në zbatimin e këtën e MOSA. Me përnën tjetër, edhe qëtëtarët kanë zonë dhe disu. Tani edhe bizneset janë shumë kujdeshëm, përveç që gjobiten, nërën tjetër edhe është ngrita e nivelli vedijës dhe janë kujdeshëm pësa e përket në dotës. Shumë mirë. Gjendja nuk është ku do të me qenë, po ka hapa konkret. Shoqia civile edhe qëtëtartë, edhe në vitja e cilësis jetës e kanë diku që këto probleme pa ka shumë të vihen në pa dhe të jemi në fazën ku duhet të zgjellë në gradualisht një nga njërë. Do tjetë një sfidë shumë e modhe, sfidë e cila do të zgjatë për shumë vite, mirë po gradualisht jemi optimist se këto të bëtë. Ne si organizat e kemi potencu disajrë, e kemi qështin e rëdimës është prioritet, edhe dheri sa zgjellët kjo qështin e nuk do të ndohemi fare. Por, projektet e tila janë të mirë se ardhura gjithmonë, sepse po e shetë gjithmonë e më shumë falë tyre edhe një populata në këtë mënyrë vedisohet dhe ndoshta ndryshimet ndodhi në hapat vegjël fillimisht, por më pas ndryshimet janë shumë të dukshme. Zotri Reka, pos lumenjëve, qëfar probleme tjera ka natyra e Kaçanikut? Unë pak i numrova në fillim, po janë deponit ilegale. Tashti për momentin si janë të regjistrume, janë ndikon 7 deponi ilegale që egzistuse, ato vazhdimisht mirë, për nuk është puna vetëm deponive ilegale. Tashti në atë hecim pyjeve tona, ka do të qëtësilmi, në hasim vetorina. Kjo është merë, vërtet, dalësh për shemë ato bjeshk, asë bukura, edhe ka të cilësht gjenësh beturina, kjo është kjo në mërë. Ka pas rast në që të shohë edhe unë? Po, është ajo një është. I kemi prejrën e pyjëve, mirë masive që është janë dëmtu shumë. Kemi të një gurëthys që janë
që operojnë në komunën Kaçanikut, edhe disa operojnë ala, disa i kanë ndërpre, mirë për nuk i kanë këty në gjendjen në pas ligjit që si do të në këty. Na kemi qëto mungesa, isha para 3 ditë e kishtë këshili për sigurinë bërësi, edhe tema ishte mjedisi. Na kemi kërku disa herë që edhe deponit i nertë të caktojnë komuna. Ata janë të shkaktu dame mas shumë të. Këto mbetjet e gurta i hodhin dikun, e aje po shëndrohetën i në deponi. Ku do në për Kosovë. Pa, në për Kosovë. Edhe kjo është një dami madhë. E këto janë të harru njerës të ashtë ndryshimet klimatike, kanë më në shkaktu dame gjithë një edhe sidomos nëse pyjet janë prejas shumë. Edhe ketë ato mbeturinat mledhen më në fond kër banë ndryshimet edhe që të shkaktu e dame mas shumë ti. Bile, unë e këmë ngrit një herë një këtë qështje, kër i patëm vërshimet në për Kosovë. As kush nuk e ka shtu këtë pytje, a duhet me ba analiza dhe tokës ka ka pas vërshimet. Po, që mës me mjel, ato pjesë pa i analizuar tokën. Pa i testuar ato. Pa i testuar ato. Se unë e di që në vendit në përëndim që të i bajnë. Se kër të i shofim gjitha ato betje, mund me pas smundjet ndryshme që faktikisht që të gjona do të ndodhen. Me qenë se jemi dhe ka fundi i bisedës, do me thënë të këtyre minutave, është bërë ndonjë një veprim në atë zonë që të zhvillohet turizmi, Valon? Po, ka masa konkrete. Organizata jonë është pjesë e një organizimi nivelin lokal. Turizmi është zhvillim e sipër dhe do të zhvillohet, po më tuan, por arsye se potenciali mësë temi është potenciali vetëm për momentin, por është në potencial që ne nuk do të talim anash. Ne bashkune edhe me organizatat tjera që atë janë pjesë e grupit, nivelin lokal, si që ceka më heret, komune ka bo një organizim, dhe vetëm se i kemi bo hapat e parë dhe i kemi disa projekte konkrete, mund t'i cek disa pëshimull, rruga për Lybeten është e shenzuar dhe i kemi bo disa u që këtu ka qenë një për projekte të para, i kemi identifikue dy ujvara në komunën tonë, afër vitis atje, ku e kemë bo një projekt ku qytetartë mund të abojnë, si temi, mund të bëjnë rekreacion aty. Këtë vite kemi pasën të pishat, është një projekt tjetër, një park të vogël, ku pashtu është mjaftë simpatik në faqën tonë, mundën me pa e qytetartë dhe banorët e komunës tonë dhe regionit. Kurse temi, tanë jemi të kjoj parku i fundit, ku faktikisht po mundomi me këthy qytetartë që të shfrydzojnë, që shfrydzojnë brigjet e Lumit Lepenc, për rekreacion edhe për freskim. Vilina, kështu jo zutarish po bojmë hajgar një lojt plajë e vogër aty. Nuk është plajë, po është një, si temi një vend ku qytetarët mullën mullë edhe me kalu kohën në lirë. Pse jo? Po është një strategji komunale, është pjese, si temi asaj, projektit për zhvillimin komunal dhe planifikohen shumë hapsira publike për qytetarët që të indizitukon. Naturisht qytetarët e kanë bo hapat e veta, ne si shoqit civile kemi hap rrug debatit, kurse organet lokale në një mos caktuar kanë qenë prezente dhe në kanë përkrojnë këto projekte, kështu si grup, gjithë gradualisht jemi drejtësakët. Ma mërë menet që mbrenda 5-10 vite do t'jemi në qytetë dhe vogër turistike. Urojmë. Po shpesojmë, do t'me punu shumë, edhe ka punë shumë, po nëse bashkan gjithët edhe qytetarët e ngritër dhe disimi atëpër, besoj se shumë shpejt mund një ardhë të këta. Dhe me që se përmendot qytetarët, kuptohet se faktori kryesor që ndot ajrin, ujin, tokën, jemi vet ne njerëzit. Një mesaj për fund nga ju, zotri Reka, për të gjithë ne që ndoshtë në një farforme apo tjetërën, mund të dëmtojmë sa do pak këtë ambjent që po në rrethon? Po, unë e kësha lutë qytetarëve përgjësi që të arrujnë ambjente. Kjo është toka jonë, është vendje jonë, është atë që shtrejtë dhe në të logaritë se cëllës e ka kalu Kosova sa shekuj e dekada, për shemë dhe sa mund dhe sa gjakë është derë për këtë vend. E kjo është një vend i shtrejtë.
me të arruin se dhe ambienti o shëndetje, jon, është kultura, më tërprohë më kur vjen për shembull një huje del me vizitu venet ndryshme Kosovës se të hasë gjithka betorina, ujrat, zezat, e shef, bjesht e shkatrume, këto janë tonat, më së thot dikur se për shembull vetëm atë pjesën e malit vetë, ose pjesën e tokës vetë, kjo është e jemi, apo kjo toka është përgjësi e jona, do thotë edhe komuna është e jona, është gjithë gjonë është e jona përgjësi. Pra të asy në gjithë do të kujdesim për ta, më së thullim betorin e gjithka, kemi kujdes mësë me edhe kemi kalje e gjonat që ndotin mjedisin edhe damtojnë faunën dhe faunën, këto do të me pasu në kujdes. Valon, zotë Rika, unë ju falenderoj shumë për këta minuta që ndatë, në mënyrë që ne me kuptu më shumë rreth gjendjes që është momentalisht në Lumenjet atje, dhe urojmë për gjëra më të mira. Ju falenderoj juve, dhe është nësi se normalisht dihet organizatat pa ndihmën e medjave nuk kanë... Se kanë efektin. Se kanë efektin e vetë. Kënaqësi që ju patë asot. Faleminderit.